Edhe Ministri Arsimi i mirë njohur shqiptar Sefedin Nuredini si pasoi një sëmundje të rëndë. Nuredini ishte studenti i pari diplomuar shqiptar në Akademinë e Arteve pranë Universitetit Shën Kirili dhe Metodi në Shkup në vitin 1977. Një kohë të gjatë ka punuar edhe si profesor në Fakultetin e Arteve në USHT, ndërkohë që bagazhi i tij artistik përmban mbi 90 role të aktruara, shfaqje dhe shumë filma. Artistët e Teatrit Shqiptar të Shkupit organizuan takimin e fundit me Nuredinin, i cili sipas tyre ka vendosur themelet e artit shqip në Maqedoni dhe ka nxjerrë kuadrot e para në skenë. Aktorit Nuredini, lamtumira e fundit i u dha në varrezat e Butelit në Shkup. Ishte aktor i cili ishte jashtëzakonisht serioz, por në çdo moment ishte me një temperament të posaçëm i cili ishte në çdo moment i gatshëm të jep atmosferë e cila do ta ngritte entuziazmin e tërë ekipit me të cilën punoi. Ti prof, ashtu të quajtëm, jo vetëm që ishe profesor e kolegë i yni, por ishe nismëtar i shumë projekteve kulturore e kombëtare. Njëri nga to, drama Shqipe Kumanov, ku sot ne punojmë.